Ai ligj që me te është është mbyt faraoni e janë shemb pushtetet e zullumqarëve e keqbërësve, i njëjti ligj është edhe sot. Vazhdon deri n'ditë gjykimit, i pandryshueshëm. Andaj çdo zullumqar ta din se Allahu tebareke ve teala ja ka vendos një pritë dikun, që aty do të jetë fundi i tij. Na nuk e dim atë pritë, na nuk e dim atë kurth, na nuk e dim atë afat skadence, por e dim sigurisht se për çdo zullumqar ka një afat skadence. Për çdo zullumqar ka një pritë. Ai zullumqar mund të jetë zullumqar i familjes, mund të jetë, mund të jetë zullumqar i xhematit, mund të jetë zullumqar i mahallës, i qytetit, mund të jetë zullumqar i besimtar ndaj besimtarëve, i njerëzve në përgjithësi. Kushdo qoftë, me çfarëdo përmasa që është zullumi i tij, ta din se e ka një fund, e ka një përfundim, e ka një poshtnim në dunja para para ahiretit. Dhe kjo është me një aspekt vetëdijesim, por është edhe edhe një lloj një lloj ë inkurajimi dhe një lloj përgëzimi për gjithë ata që janë të shtypur në dunja, nuk nuk kanë mundësi me garantu të drejtën elementare që ju takon për shkak të zullumit. T'i drejtohen Allahut tebareke ve teala. Merrni sebepet tash, pregaditu, merrni sebepet, ngase nga ligjet e Allahut kosmologjike është marrja e sebepeve. Mirëpo pastaj në Allahun mbështetu se ai është ndryshuesi i gjendjeve.